Reagimi i shqiptarëve dhe kudo në botë bëri që e mbrëmshmja njerëz të humbur. Të hape me lajmin e mirë se Petrit Lek Vukaj, tashmë kishte telefonuar familjen. Mirëmbrëma zonja Liza, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Më në fund folët me djalin, apo jo? Kam fol me djalin me datën 10, në orën 9 deri në 11, shnohe mirë, dhe u falenderoj shumë. Maratona e Bledion Terpollarit, historia një të riu për të cilin ishte përgatitur një skenar mortor, një stisje, një fatkeqësie përfshiu 3 orë publikim, duke evidentuar dëshmi të reja. Në suazën e një realiteti shqiptar, ironia e fatit në jetën e Diamanta Shekaj, një vajzë e rritur jetime që më pas largon fëmijët e saj për një jetë më të mirë, natën e djeshme fal kërkimeve arriti të merrte një përgjigje. Maja tutti gli effetti è mio figlio legittimo, quindi se non voglio nel bene di un tuo coetaneo e di una famiglia, la mamma ci aveva a pensare prima. Kërkime për shumë të tjerë si Spartak Nurça, i humbur në Parma në kolegjo, duke vijuar me Klodiana Fejzullahun, Albert Kosovën e të tjerë, ende presin reagimin e gjithë shqiptarve, kudo ndodhen ata.